Gjumi është zinxhiri që lidh shëndetin me trupin e njeriu së bashku, thot aktori i njohur Thomas Dekker. Por të imagjinojmë sikur nuk do të flinim kurrë. Çfarë do t'i ndodhte trupit të njeriu, po trurit? Zjohu, sërish je vonë. Disa herë të gjithë ne dëshirojmë që problemin e zimit në mëngjes mos ta kishim kurrë. Por të imagjinojmë sikur ne mos të kishim nevojë asnjëherë që të shkonim në shtrat, ose të zbulonim se si të qëndronim përgjithmonë zgjuar. Sa do të zgjaste kjo situatë? A do të ishim ne aq produktiv pa rigjeneruar fuqit tona çdo natë? Kur do të fillonin miqtë tan duke na thënë, ke nevojë të pushosh? Dhe çfarë eksaktësisht do t'i ndodhte trupit ton? Gjumi është sigurisht një nga elementët më kryesor të mirëqenies së personit, sepse thënë në simbolikën e vetë është ai që na bën ne të rimarim të gjitha energjitë që kemi harxhuar gjatë një dite për të përballuar përsëri një ditën e ardhshme. Kjo gjë do të thotë që ne pa të, ashtu si pa ushqimin e përditshëm, mund të krijojmë problematika tepër të mëdha që nisin që nga ato fizike e deri të problemet të shëndetit mendor të lidhura me këto çrregullime të gjumit. Sa shpesh u janë dashur dhe disa orë të tjera për të përfunduar një projekt? Të bëheshit gati për një takim apo të shijonit ditën e pushimit? Pra, nëse hiqni gjumin nga rutina juaj e përditshme, do të kishit 24 orë në dispozicion në ditë për të bërë gjithçka që nuk kishit kohë më përpara. Çfarë keni për të humbur? Fillimisht, do të mendonit se pagjumësia do të rregullonte jetën tuaj, duke pasur më shumë kohë në dispozicion. Fundjat që janë disa simptoma lodhjeje, nëse do të thotë se nuk do të duhet të humbni kurrë më kohë të shtrirë në shtrat pa ndonjë arsye të mirë, apo ka ndonjë arsye të mirë sepse flem. Pagjumësia ka disa shkaqe, por ndër shkaqet kryesore janë stresi i përditshëm, ai i cili unë nuk e mendoj që ndonjëri nga ne e ka kursyer, i ka kursyer ndonjë natë pa gjumë. Janë gjithashtu probleme të tjera shëndetësore që ne mund të kemi, të cilat shoqërohen me dhimbje apo me procese të tjera metabolike që ndikojnë në procesin e gjumit. Janë medikamente të cilat ne mund t'i marrim dhe që kanë efekt anësor pa gjumësin. Janë gjithashtu edhe probleme të lidhura direkt me shëndetin mendor që një nga shenjat kryesore kanë edhe pa gjumësin. Rezulton se ka shumë arsye të mira për të fjetur. Njeriu mesatar kalon 1/3 e jetës së tij i shtrirë në një shtrat, me sy të mbyllur, duke gërhitur. Tingëllon si një humbje e kohe e vlefshme, por jo për trurin tuaj. Ndërsa flini, trupi juaj lëshon hormone dhe riparon indet, duke zëvendësuar qelizat tuaja të vjetra me ato të reja. Nëse keni qenë në palestër atë ditë, keni nevojë për një gjumë të mirë për t'i lënë muskujt tuaj të rriten dhe yndyrën të digjet. Atëherë, çfarë ndodh nëse nuk flini? S'ka shumë ndryshim në fillim. Pas vetëm 24 orësh do të ndjeheshit plotësisht mirë. Në fakt, ju do të ndjeheni shumë më mirë se sa thjesht mirë. Kjo për shkak se pagjumësia stimulon rrugën mesolimbike në trurin tuaj. Kjo rrugë do të lëshonte dopaminën dhe ju do të ndjeheni të lumtur dhe plot energji, por mos u mashtroni nga e gjithë ajo lumturi, nuk do të zgjas shumë. Shumë shpejt, pasi të keni arritur harkun kohor të 24 orëve, të gjitha reagimet tuaja do të ngadalsoheshin. Truri juaj do të fillonte të harronte ato që po bënit. Nëse ne këtë bateri, po përdor simbolikën për gjumin, për trurin, nuk e karikojmë me gjumë, atëhere gjëja e parë që ndodh janë që të gjitha proceset tona nuk zhvillohen në normalitetin e vetë. Gjë që do të thotë që ndikohemi rëndësishëm tek shpërqëndrimi së pari dhe pastaj tek memoria, e cila na bën ne që aktivitetet e përditshme t'i bëjmë më me ngërç,
duke çuar deri në një lloj paralizimi edhe të aktivitetit ton mendor. Nga ana tjetër ndikon rëndësishëm edhe fizikisht një gjumë, pasi duke mos u çlodhur dot organizmi, atëherë fillon dhe bie imuniteti. Kështu që ne jemi shumë më tepër të ekspozuar ndaj sulmeve të themi që trupit ton i bëhen nga baktere apo viruse. Dhe gjithashtu edhe nga çfarë brenda nesh mund të stimulohet për të gjetur në një patologji të vërtet, siç janë minimalisht gripi, edhe duke shkuar edhe në probleme më të rënda me organet. Por ndërkohë, truri juaj po shpërthen nga aktiviteti. Ekzistojnë faza të ndryshme të gjumit, ku kryhen lloje të ndryshme të mirëmbajtjes mendore. Në disa faza të gjumit, ju jeni duke rigjeneruar neuronet brenda korteksit cerebral, ndërsa në fazat të tjera, jeni të zënë me formimin e kujtimeve të reja dhe krijimin e lidhjeve të reja sinaptike. Por çfarë tjetër do të ndodhte? Gjykimi juaj do të ndikohej dhe kujtesa do të dëmtohej, vendimarrja do të ishte ngadalt dhe më pak efektive, dhe koordinimi dorë-sy do të ishte plotësisht i gabuar. Ju do të bëheshit më shumë emocional. Shisat tuaja do të dëmtoheshin dhe përqendrimi do të ishte shumë i dobët. Thëndryshe, ju do të ngjasonit një të dehuri dhe nuk do të ishit nga ata që i zepia me të qeshur. Në fakt, dëmtimi vetdijes suaj do të ishte pothuajse i njëjtë me dikë që ka një nivel prej 0.10% të alkoolit në gjak. Por ç'do më thën kjo? E po, është e paligjshme të drejtosh makinën në shumicën e vendeve të botës me atë sasi alkoholi në sistemin tuaj. Pra e kuptuat sa serioze do të ishte situata? Kjo sjellje si i dehur buron nga lëvorja juaj cerebrale, duke mos vepruar ashtu siç duhet, sepse ka kaluar një ditë pa gjumë. Tani të imagjinojmë se kanë kaluar 2 ditë pa gjumë. Në këtë pikë, trupi juaj do të fillonte të keq funksiononte, do të ndalonte metabolizmin e duhur të glukozës, duke ju lënë pa furnizim energjie. Do të fillonit të dukeshit shumë të zbet, si një personazh në filmat bardhezi. Sytë tuaj do të ishin të kuq, dhe pastaj më shumë lajme të këqia. Rrudhat tuaja do të bëheshin më të dukshme, pra mungesa e gjumit nuk do t'ju bënte të dukeshit të bukur. Personat që kanë problematika të gjumit, e para njerë duhet të gjejmë brënda tyre shkaqet, sepse minimalisht nëse ne abuzojmë me disa substanca, startuar nga kafeina, për shumë, përmbajtja e kafes apo e pijeve energjike, ato e cënojnë rëndësishëm sasin dhe cilësin e gjumit. Pjesa tjetër është edhe efekteve anësore që mund të kenë disa medikamente që mund të zvëndsohen me të tjera medikamente, dhe sigurisht që zgjidhja vjen së pari nga një jetë e shëndetshme. Nëse ne ndajmë energjitë tona pozitive me njëri tjetrin, nëse ne kemi një regjim të përditshëm, nëse ne bëjmë aktivitet fizik në orët e duhura, sigurisht kjo ndihmon edhe procesin normal të gjumit. Pa e kuptuar, ju keni arritur në ditën e tretë pa dremitur dhe këtu. Fillojnë gjërat e jashtëzakonshme, halucinacionet. Nga mungesa e gjumit, truri juaj do të sillte në jetë të gjitha ëndrat tuaja dhe mangthet. Pavarësisht se këto halucinacione do të ishin kryesisht të padëmshme, në vendin e gabuar dhe në kohën e gabuar, do të rezultonin shumë të rrezikshme. Pas 72 orëve, trupi juaj do të kishte shumë probleme. Jeni goxha të urritur deri tani dhe mbani mend se nuk do të ishit në gjendje të metabolizonit glukozën. Gjejeni pak se cili organ i rëndësishëm në trupin tuaj ka vërtet nevojë për glukozë për të funksionuar. Dhe ai është truri juaj. Pra, vetëm për të mbajtur veten në funksion, truri juaj do të bëjë që trupi të fillojë të hajë veten nga brenda dhe jashtë. Duke filluar nga muskujt tuaj, që keni punuar aq shumë në palestër për t'i formuar, trupi juaj do të vazhdonte të përdorte të gjitha ato burime energjie që do të gjente, mbetje të glukozës, muskujt tuaj, yndyrnat dhe indet.
ndërsa pas 2 javëve, sistemi juaj imunitar do të ishte aq i dobët, saqë mund të vdisnit nga një grip i zakonshëm, por pas 3 javëve pa gjumë, me siguri që do të humbisnit jetën nga një atak kardiak. Që njeriu të mos të arrijë në një pikë që nuk flet kurrë, kjo do të çonte deri në pikpyetje shumë të madhe të ekzistencës së tij, pra deri në vdekje. Sepse meqense është një nga ushqimet që organizmi e kërkon për të bërë në normalitetin e vet të gjitha proceset jetësore, atëherë mungesa e këtij ushqimi do të çonte patjetër në një vdekje të sigurt. Por nëse do të kishit pak më tepër muskuj në trupin tuaj, do të qëndroni gjallë dhe pak më gjatë, por asnjëri mos ta provojë këtë në shtëpi gjithsesi. Të flesh apo mos të flesh, kjo është dilema shekspiriane. Ne ju rekomandojmë që të shtrëngoni fort jastikun tuaj dhe të bëni një gjumë të thellë. Dhe nëse keni lodhje të vazhdueshme, atëherë sigurohuni që të flini nga 6 deri në 8 orë në ditë, aq sa rekomandohet rregullisht. Ky ishte emisioni Imagjinat dhe për këtë radhë, bashk do të ritakohemi sërish në Imagjinatën e radhës.